Qarrimi i radhës është me titull mos u tall me këtë fe se nuk je qesharak. Fatkeqësisht, na sot vazhdimisht bombardohemi për njerëzve të ndryshëm në emisione humoristike të ndryshme që marrin guximin mu tall me fen, me çështje që kanë të bëjnë me fen. Dhe me këtë ata mendoj se bën interesant. Kjo nuk është kështu edhe e re, domun ka pak një histori të kaluar më herët, mirë po. I themi ato njerëzve prej 100.000 temave ku gjete bashkë fenë të bësh objekt talje dhe mënyrë për të argëtua për të frytë të tjerat. Normalisht, po të ishim besimtarë si duhet, do të shenjtërojnim fenë dhe do të kujdesheshim që mos të talimi me çështjet e fesë. Mirë, për kjo të regonë se neve në mungon ajo ndjeshmëri fetare e cire ka qenë e përnishëm të prindrit tanë, të gjyshërit tanë. Dhe sot kjo mungon për shkak të mungesës e informatave dhe diturizmi fenë. Dhe për këtë qatë të ndëruar shikues, atyre që e bëjnë fen objekt të talljes, apo në përmes fez bëjnë skeqe humoristike, apo ata që i qeshen këtyve skeqeve dhe këtyve akteve humoristike, apo të tjere që rrim indiferent, u themi se duhet të reagojmë të gjithë kundër këtyve dukurive negative, për mos leju që feja të bije niveli fez në këtë nivel të ullë që dikush për njerëzve që ndoshta biografia e tij, backgroundi i tij nuk është edhe komedi se sa i pastër, tallet me fenë Allahut fuqishëm plot. Humori, shakaja janë pjesë e komunikimit, e jetës shoqërore, këtu nuk prish punë. Mirë po, të bëhet shakaja shkak për të nënshmu parime fetare, për të tallë me parime fetare, kjo lëre që e nxjerr nga feja njeriu i cili mirret në këtë formë tallet me fenë. Po edhe ata që rinë me ta, edhe ata që i shikojnë marrin mëkat për këtë gjë. Andaj Allahu Dhul Jalal i tregon njerëzve se nëse tallet dikush me fen del nga feja, kul e billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastehzi'un. Thuaj a me Allahun, argumentet e tija dhe pejgamberin talleshit ju. Kat kefertum ba'da imanikum, ju keni bër kufër, keni dalë nga besimi pasi që keni qenë besimtar. Ata munafikët pastaj u arsyetuan dhe than kunna nakhudu wa nalab. Na talleshim, nuk e kishim me qëllim, po thjesht kalim kohën se ishte udhtim i gjatë. Andaj Allahu Dhul-Jalal nuk e pranoi këtë arsyetim të tyre dhe e vazhdoi këtë gjykim për ta. Dhe gjithashtu Allahu Dhul-Jalal u tregon besimtarve që mos ulen dhe mos të rinë me ata njerëz që kur rinë me ta ata tallen me fenë Allahu Dhul-Jalal. Apo do thot i përqeshen apo i nëpërkomin argumentet fetare. Dhe për këtë shkak, na që jemi shikues të këtyre emisioneve në shtëpia tona, duhet reagojmë kundër saj, të japim selam që kjo është vepër e gabuar, të këshillojmë ata, të bëjmë lutje që ata të udhëzohen dhe mos miren në këtë formë e mos tallen me fenë Allahut Dhul Xhelal, sepse do dynjaja mbar kanë një respekt të veçantë mbi fenë islame. Edhe ata që e luftojnë bile kanë domosdoshmë detyrimisht për shkak të bontonit dhe kulturës detyrohen të sillen mirë me fenë islame apo me parimet e fenë islame. Vjen një njeri nga populli musliman me emër musliman, nga familje muslimane dhe merr guximin mutall me fenë Allahut. Patyshim se kjo është një vepër e shëmtuar, edhe tregon për karakterin e tij, po tregon edhe për ne nëse rrim na indiferent apo heshtim. Do të kur them na që duhet të flasim, edhe duhet të heshtim, duhet të këshillojmë atë me fjalë të urta, me fjalë të buta, me fjalë të mira, të lutemi për ta, ta lutim Allahun ta udhëzon atë dhe t'ju tregojmë të tjerëve se kjo është formë e papranueshme për ne dhe ku nuk dakordohemi me këtë formë të trajtimit të fesë. Lutim Allahun fuqiplot që të na mbron veshin dhe syrin ton nga këto dukuri negative dhe mos paraqitet më në ekranin televiziv apo në emisionet e caktuara humoren me objekt tallje të fesë apo përbuzje të argumenteve fetare. Lutim Allahun të na shton dijen dhe besimin, të na shton shejtërinë ndaj fesë në zemrat tona e të jemi besimtarë më të kujdesshëm edhe të jemi njerëz më me kulturë dhe edukat që mos lëm kësi mbresa negative tek të tjerë. Zoti ju shpëlbyet. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.